Jori ndjen xhelozi për Kiara Tito në çdo gjë që ajo bën me Luizin. Ajo kapet mat edhe në Prime teksa hedh një shikim teksa Luizi puth dorën Kiarës. Dhe me sa duket ajo ka rënë brenda me Luizin, ose të paktën kështu na duket ne sepse ajo ka shikimet flirtuese me Luizin, por pa diskutim ka dhe ato mimikat të cilat nuk i pëlqejnë kur ai kushton vëmendje asaj. Pra duket se Jori ka hyrë me qëllime të qarta në Big Brother VIP Albania për të tunduar Luizin dhe për të përçarë çiftin.